4 viktima dhe 376 rastet e reja është bilanci 24 orëve të fundit nga COVID-19 në vend. Viktimat e 24 orëve të fundit janë të moshave 69 deri në 73 vjeç. Në buletinin e Ministrisë së Shëndetësisë raportohet për një rritje të numrit të testimeve, 3279 testime të kryera gjatë 24 orëve dhe 193 të shëruar. Në të gjithë vendin janë 5528 pacientë aktiv me COVID-19. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 141 pacient, nga të cilët 14 janë në gjendje më të rënduar. Ministria e Shëndetësisë apelon qytetarët që të vaksinohen sa më parë për të mbrojtur veten dhe shëndetin e të tjerëve. Shuhet në